Ardianu Ije nis me sistemin 4-2-3-1, në port është Maloku, pastaj në fuq Cuculi, Broja, Namani, Muja, Jashe. Në port për erë të parë këtë edicion dhe tjetë Gardiani nga Shqipria, Jetmir Basha, pastaj në fuq Marsley. Gjithçka gati, ndesha fillon këtu drita për liderin e kampionatit. Arbnor Muja, mund si arkimit në shtullën e dytë, shojmë tani! Nuk ka gol! Kështë arkimi Mujës dhe dalja krejtësisht e gabuar e mund si atani nga krau për Simonovski pasimi. Në arkimi drejt zonës për Selimin. Marsley tani provon goditjen. Ja. Nisë taj zeraj, provon goditjen drejt portës. Grushton Basha. Blakçori. Topi para për Namanin, mund si e mirë për dritën. Nuk e këtanë si shduhet, Hamdi Namani. Gjithësi aksioni vazhdon, qojmë tani arkimi. Arbnor Muja mundësia, 1-0 për dritën. Realizon Arbnor Muja njeriu i momentit. Sa herë që drita shfaqet e rrezikshme, gjithmonë është ai, gjithmonë Arbnor Muja. 1-0 në stadiumin e qytetit në Gjilan. Drita para. Rapuca, arkimin e shtullën e dy, qojmë tani Qerimi, 1-1, bara zonë Ulbiana, e zonë Qerimi, përfiton nga jo situatë në zonë, në qoshin e portës e ti, e pa mundur të pritej. Shojmë edhe njërë tjetër, pas të loviz në zonë, e zonë Qerimi, reagon shpejt gjuan dhe shëllën, 1-1 rezultati. Mësë shumë të potencial për të arritur shumë. Arkimi drejt zonës, Basha grushtën. Tjetër ai grushtimi, Jetmir Bashës. Në tali mundësia, Muharem Jashari provon goditjen. Shojmë edhe njerë tjetër komplet këtë aksion. Muharem Jashari provoj, por nuk qëlloj sak. Nërko me karton të verdhë është ndëshkuar Marsley. Gjuajt janë nga në mani, qfar bom. Shene edhe njërë tjetër, gjuajt e fort, por shtylla lartë shpëton Mysafirët. Por mbetët rreziku akoma prezent, gjuajt ja me kokë, topin dalën në loq, më pas mundësia. Ja edhe njërë tjetër momenti. Po presim për vendimin finala, do të vi tani, qohem. Nuk do të diskutim Lirim Jashari, si shduket është i vendosur tani. Nisë të astrit Fazliu, gjuan a edhe ka shënuar qëtësisht me shumë elegans dhe shumë klas, drita në e përsi 2-1. Nishtë nevojitë i qëtësia, ti shikojnë me sa shumë elegans i gjuan këtë 11 metrsh. Qëtësi vrastare që vetëm një lojtar me përvojnë e astrit Fazliu mund të ketë. E kjo është festa më pas e bankës dritës. E njësë me njërë Cuculli, Fazliu të kryëziu, arkimi ti drejtë zonës, 3-1, realizon Marko Simonovski. Minuta 100, cjell golin e fitores për skuaj Jasharit, këtu gjithçka ka përfunduar. Almir Kryëziu ka ndryshuar komplet lojën e dritës me inkuadrimin e ti në lojë. Shini edhe njërë tjetër arkimin. Pashtu rëndësi të madhe në këtë fitore ka dhe Astrit Fazliu. Pas më shumë se 101 minuta veloj, drita a triumfën në këtë fushë të rënduar në stadiumin e qytetit kundër Ulpianës dhe në gjitët në pozitën e parë në tabel.